Ditën e sot mekanizmi shpërndarje e shpërblimeve për festat e fundvitit për pensionistët sipas një grafiku të përcaktuar. Numri atyre që janë drejtuar filialit të Postës Shqiptare në qytet para ditën e sotme ka qenë tepër i ulët. Mungesa e informacionit dhe frika nga infektimi nga COVID-19 ka bërë që shumica e pensionistëve të zgjidhin shërbimin që i dërgon paratë në shtëpi ose t'i marrin ato nëpërmjet bankës. Për Adrianeta ata tregojnë se të ardhurat mujore janë tepër të ulta, duke i krijuar vështirësi në përballimin e jetesës, ndërsa duket se shpërblimin e kanë shpenzuar ende pa e marrë. Ne ardhëm për të marrë shpërblimin. Pa. Morët? Për qëfar do t'i shpenzoni? Për qëfar do t'i shpenzoni? Për t'i shpenzoni? Për t'i shpenzoni? Për t'i shpenzoni? E morët? E morët. Për qëfar do t'i shpenzoni? Për që vidiri që t'ham, edhe dhe shpenzoni. Këni planifikuar të shpenzoni? Pa, vallahi, që do me shpenzoni, pa, që shpenzoni në shketi, pensioniste ina, në kina me shpenzoni, që fa shpenzoni na? Na ina të maru, pa, vallahi, të maru, si të mashi 100.000 dek pension, që ushte jani? 150.000, i maru i. Pra është vështirë ta përballosh jetën në kaq të ardhmen. Po shoh Zotin e vështirë shumë. Qofse Zoti u kimos se Zoti mi gjitha e vështirë. A hodën drita, ujë, gjora, kush, si du të paguashë ti presin, se mi zile. Sipas të dhënave të fundit të Institutit të Sigurimeve Shoqërore, deri në qershor të 2020-s janë regjistruar 657.904 pensionistë, secili prej tyre nga dita e sotme do të përfitojë një shumë prej 5.000 lekë shpërblim për festat e fundvitit.